Është një vend në Sicili ku ndeshja italianisht shqiptare po pritet në mënyrë krejtësisht veçantë dhe kjo është lugina e shqiptarëve. Kështu e fillon reportazhin Radio Televizion Italian Rai në Piana degli Albanesi. Emocionet për këtë përballje dhe një mbështetje dyfish si për Shqipërinë ashtu dhe Italinë e dëshmon dhe biseda me këta fëmijë. Noi abbiamo metà cuore per l'Italia e metà cuore per l'Albania. E in casa tifano Italia o Albania? Tutte e due. Ndërsa mësuesja e Institutit Skënderbeg Sara Riolo shprehet se të premten do të mirpresin futbollistët e kombëtares shqiptare. Venerdì accogliamo i calciatori della nazionale arbëreshe shqiptare. Piana degli Albanesi është kryeqendra e arbëreshëve në Sicili dhe një nga bazat e diasporës shqiptare. Për këtë arsye Giovanni Bovi, presidenti i Këshillit Komunal, shprehet se për një ditë e gjithë zona do të bëhet një dhe do të vishet me të kuqe, ashtu si flamuri kuqezi. Paese credo che si unirà e diventerà rosso, nel senso che per un giorno sarà rosso insieme alla squadra albanese, rosso per i colori della bandiera. L'origine è quello là, dell'Albania. L'Albania, anche l'Albania. L'origine è quello, noi siamo venuti di là. Gjithçka bëhet më emocionuese kur një djalosh arbëresh i veshur me bluzën me shqiponjë, deklaron se do të jetë së bashku me shumë arbëresh të tjerë në zonën e miqve në stadium. Dhe do të përkrajnë skuadrën e vendit origjinës. Noi ci troveremo nel settore ospite assieme ai ragazzi arbëresh, appunto questi si chiamano tifosi kuqezi, il gruppo, e noi saremo lì con loro e speriamo che l'Albania vinca. Edhe pse Federata Italiane spostoi me mjaft zgjuarsi ndeshjen drejt Sicilis, duke ju druetur në një farë mënyre tifozërisë shqiptare, ngjyrat kuqezi nuk do të mungojnë as këtë herë në stadium, ku situata tashmë është marrë në dorë nga arbëreshët e Italisë.